një familje, një ekipi pandar. Ata janë spektatorët e parë që të duar trokitën. Ata do të jenë gjithmonë aty. Familja është shtuar. Tashmë të gjithë së bashku. Zemra mamit, sot po të them publikisht, je njeriu që na ke bërë të lumtur, pa mas, nuk kemi vend ku të vendosim. Gjëja më e bukur që mua më ka ndodhur është momenti i ardhjes në Gajës në jetë dhe ndryshimi ai që nuk jam më lata, po jam nëna lata. Jeta ka marrë një dimension tjetër me ardhjen e Gajës, këtë duhet ta përmendim. Bashkë me gjyshishit na ka ndryshuar jeta. Spari faleminderit Zotit që ekzistoni. Së dyti, faleminderit që na keni bërë krenar dhe vazhdonit me bëni ditë ditës me formimin tuaj, me principet tuaj pozitive, çdo gjë të mirë. Faleminderit që ke një familje të mrekullueshme me Idhin dhe Gajen dhe që po e rrisni dhe po e edukoni çdo ditë më së miri. Një ndryshim të tyre që nuk jam princesha, po jam mbretëresha ime. Princesha i ka kaluar Gajes. Titull Gajes. Gajes. Atë shpresojmë të na vinë një paembesa aq të bukur sa që kemi Gaja. Dhe o Zot, jetën e paqit gjithmonë dritë. Zoti ju bekoft familjarisht. Aspekt në televizionin. Ka ndryshuar mami shumë. Domethënë babi mori fjalën dhe mami nuk e la. Nuk e la pas ka ndodhur, domethënë ardhja e Gajës i ka bërë dhe më të sigurt njerëzit për të shprehur dashurinë. Jan forca ime kryesore. Nuk di të, nuk ka fjalë, kuptohet.